Festivali i ushqimeve dhe pijeve transformoi sheshin Parabashkisë në një merkat të madh ku servireshin pjatat dhe gatimet më të mira të restoranteve të qytetit si dhe produktet lokale të zonës. Prania disa prej bizneseve që operojnë në qytet në fushën e gastronomisë sodhi interesin e qytetarëve për të njohur më nga afër me to, por edhe për të provuar shijen e gatimeve bio. Të pranishëm në panajirin gastronomik ishin edhe shefat italian të ardhurenkas për edicionin e parë të festivali ku në fjallën e tyre përshëndetën iniciativën e organizatorve. Siamo molto molto ben impressionati. Jemi vërtet shumë të manitur, që kurse u njohëm me organizimin rreth një muaj më parë, kuptuam që ky do të ishte një organizim perfekt. Jam gjithashtu i gëzuar që arrita të njohë disa djemë të rinj të talentuar të qytetit tuaj, në fushën e gastronomisë që jashtojnë edhe më shumë vlerën kuzhinës së zonës tuaj, dhe kjo për mendimin tim, është një mundësi e shkëlqyer për të ardhmen e këtyre të rinjve, në Shkodër edhe në të gjithë Shqipërinë. Dhe, diciamo, una grande sorpresa e una grande soddisfazione. Ky festival për mua ishte një surprizë dhe satisfaksion i madh. Unë kam shkruar për shumë vite me radhë në blogun tim rreth kulinarisë dhe traditës së gatimit të restoranteve italiane. Kam patur mundësi të vizitoj dy të tilla me bazë peshkun në qytetin tuaj dhe kam mbetur shumë i kënaqur dhe mbi të gjitha nga historia dy shefave të kuzhinës, të cilët bartnin një histori emigrimi prej 16-17 vitesh në Itali dhe kishin arritur jo vetëm të mësonin të artë, por ta perfekciononin gatimin me produktet të zonës. Kryetari i bashkisë, Bart Spahia, u shpreh se ky nuk është një festival që promovon vetëm vlerat gastronomike të qytetit, por edhe resurseve dhe bukurive natyrore të Shkodrës, ndërsa theksoi se ai do të shndrohet në traditë. Nëpërmjet promovimit të resurseve të jashtëzakonshme që ka territori i bashkisë tonë, është mënyra më e mirë për të stimuluar ekonominë e bashkisë tonë. Kjo shifet qartë edhe gjatë këtyre dy ditve të jashtëzakonshme, të cilat shohin të angazhuar një numër shumë të madh të realiteteve ekonomike të territorit bashkisë Shkodër. E kam fjalën këtu për shumë, më së 20 restorante apo njësi i prodhuese brenda territorit tonë, apo fermer të cilët janë angazhuar në pjesëmarrjen në këtë fest apo festival të kulinarisë të gastronomisë shkodrane, dhe besoj se jehona e këtij festivali ka qenë jashtëzakonisht e madhe, sidomos këtu brenda Shqipërisë në çdo cep të saj, por edhe veçanërisht në shtetin ton fqi, Italinë, ku ka pas një jehon jo vetëm mediatike, që duhet thënë si asnjëherë tjetër, por edhe një impakt shumë gjerë tek publiku i vendit fqi, shqiptarët e shumë që jetojnë atje, por edhe italianët, të cilët kanë shprehur një interes të jashtëzakonshëm për të marrë pjesë në këtë event. Në orët e mbrëmjes festës ju shtua edhe muzika duke vijuar me artistë që performuan deri në orët e vona të saj, duke bërë që të gjithë ata që kishin mbushur sheshin të shijonin atmosferën e krijuar.